Zona e Stëblevës në Librazh si pjesë e parkut kombëtar Shebeniki Jablanic është një nga zonat më të bukura të Shqipërisë dhe atraksion turistik në çdo stin. Vitet e fundit është investuar për përmirësimin e shërbimeve publike në këtë zonë, si përsa i përket rrjetit e energjisë elektrike, qendra shëndetësore, shkolla e të tjerë. Kryetari i grupit parlamentar Tauland Balla së bashku me drejtorin e ARSH-s Sergjus Verdo dhe kryetarin e bashkisë së Librazhit Kastriot Gura ishin pranë banorëve të kësaj zone. Në fakt kishim planifikuar për të ardhur për të inspektuar edhe pjesën që lidhet me rrjetin e shpërndarjes energjisë elektrike, e që ka përfunduar dhe besoj që këtë tutje nuk do kemi më probleme që lidhen me furnizimin me energji elektrike. Gjua shkon atje ku dhëmi dhe problemin e rrugës ne kemi të vjetër. Mendoj që kemi arritur të gjejmë një zgjidhje përfundimtare për shkak bashkëpunimit të autoritetit rrugor shqiptar me fondin shqiptar të zhvillimit, me besimin që i kemi gjetur dhe fondin, mendojmë që gjatë këtij viti do të filloj shtrimi me asfalt deri në si fazë e parë deri në Fustudën, por dëshira ime është që ta shtrimë më tej për ta kthyer në fakt Fustudën si një pikë e rëndësishme lidhse e aksit kombëtar Librasht Peshkopi. Projekti në fakt është deri ke ura Çerenecit, siç ka qenë projekti vjetër, por duhet kuptojmë një gjë që viti 2020 është i vit i vështirë për sa i përket financave, sepse tërmeti 26 nëntorit ka bërë që një pjesë e madhe e fondeve të shkojnë për ndërtimin. Ne duhet të vazhdojmë të rrisim investimet në agroturizëm në këtë zonë. Është një zonë që turizmin duhet ta ketë objektiv themelor. Drejtori i ARSH-s, si ndodhur për herë të parë në këtë zonë, nuk e fsheu kënaqësinë para bukurive natyrore, ndërsa u shpjegoi banorëve detaje teknike të bashkëpunimit me FZR-n për investimin në këtë rrugë. Nuk mendoja që në fshatrat kaq thella, domethënë të ishte kaq shumë popullsia. Dhe më bën shumë krenar, po themi që deputeti ka arritur të mbajë njerëzit në shtëpijat e veta. Tani, për të mbajtë njerëzit në shtëpijat e veta është rruga, është infrastruktura rrugore, drita të OSHE-ja, radhë në radhë do vinë gjitha. Them që projekti është elaboruar nga ne, nga ARSH-ja, në bashkëpunim me FSZ-n duhet gjendet investimi. FSZ-ja ka metoda shumë të thjeshta për gjetur investimin se sa ARSH-ja. ARSH-ja si institucion shtetëror i ka organizmat e saj më të ngurta në pjesën e financimit, do për llogaritje një vjeçare, dy vjeçare për të arritur deri në financim. Gjetëm një formulë bashkë me deputetin, bashkë me drejtorin e FSZ-s që projekti jon, rizdurset tona njerëzore, inxhinierët, laboratori, këshilli teknik të jenë mbështetje të FSZ-s për të arritur sa më shpejt realizimin e kësaj vepre. Kryetari i bashkisë vuri në dukje edhe investime të tjera, sidomos ato të OSHE-s për rrjetin e ri të shpërndarjes së energjisë elektrike, i cili tani shtrihet deri në fshatin më të largët. Për ne ky fshat dhe gjithësia vendore janë shumë të rëndësishme, jemi përpjekur me gjitha mundësitë tona, bëjmë gjithçka mundemi. Jam shumë i lumtur të them që në ndryshim me edhe tjera kur vijmë me Taulandë që shifim ato shtyllat që kishim frikë kalonim se do na binin mi kok. Sot rikonstruksioni i tensionit mesëm deri këtu dhe deri në fshatin më të largët është një gjë e kryer. Përfundimi i rrugës që e lidh me Librazhin mbetet një problem ky për banorët, por edhe për turistët që nuk janë të paktë.